Një histori e pazakontë është bërë virale në rrjetet sociale dhe në mediat online, ndërsa disa hajdut I kanë vjedhur dhe më pas ja kanë kthyer sërish makinën një gruaje. Mësohet se makina e vjedhur I përkiste një personi me aftësi ndryshe. Maria Elena Bariles, cila vuan nga skleroza e shumëfisht, ju vodh makina më 13 janar në parkingun e spitalit, ku ajo kishte shkuar për vizitë. Pas vjedhjes së makinës ka ardhur edhe reagimi I vajzës së saj, Rita Damiani, e cila bëri një postim prekës në rrjetet sociale, ku tregonte se automjeti ishte I përshtatur për personat me aftësi ndryshe dhe se nënës së saj nuk I kishin vjedhur vetëm makinën, por krahët, këmbët dhe mjetin e vetëm të lirisë së saj. E me sa duket historia e gruas ka prekur edhe vetë hajdutët. Ato I kanë rikthyer makinën duke I lënë edhe një letër ku I kërkonin falje. Edhe ne kemi zemër, ju kërkojmë ndjes, nuk e dinim për problemin tuaj. Ju kërkojmë ndjes nga zemra, hajdutët, shkruaj në letër. Fotoja e letrës së hajdutëve u bë publike në rrjetet sociale nga vetë Rita Damiani, pasi makina e nënës së saj u gjith.